E ka thonë Muadhit, vallahi unë t'ju du, andaj, gjithmonë, pas gjdo namazi, pas gjdo adhurimi, që ka me thonë? Allahume, e inni, ala dhikrike, wa shukrike, wa husne ibadetike. O, Zot, kjo mas namazi, po, domon, mas ibadetit, një mama Allah, Allahume, e inni, o, Allah, më ndihma, ala dhikrike, që të përmenin ty, wa shukrike, dhe të falenderojnë ty, edhe më ndihma që ta bëj ibadetit gjithmonë ashtu si kur është mas mirë. Ne më lutë Allah në gjellera më ndihmu, ja Arab, ti që më ndihma ishe me agjeru gjatë ditës kërë konë zëtë, një mam ja Arab vërdoj me namaz nato petë që tashtë, një mam ja Arab, një mam, bë dua, lutë Allah në sinqeresht. E ke lutë mërë Allah në gjellera u ala, sinqeresht, natën me të një mu Allah në gjellera u ala, mu falë natën. E ke lutë Allah në erë sinqeresht, ja Arab, po të lutë në o zotë jam, mundësëma që mësë e shëjë Korani kur për i dore. A ke bo doa në ersishtu? E që është për të një mukra? Për s'ke lim kur? S'ke lim kur? Andaj, nuk mundet me të arë një sen që se ke lim për Allah të të gjenë. Pra ne përdu më përhëm një atëku një rast interesant, nështë e kënë dhe gjuhë, po ka bëme këtë fundi që e se i kapët. Lybe për Allah, se për e lybë së dhjenë, të të spedanë. Një njëri shkën të një berber mu qëtë. Dhe e të berberi bojnë më abet, a i ka marak berberi me mushtëri. Edhe ai që po qëthet, pa e kupton që berberi ka ka atest. Dhe dhe Allah, qapi Zotit, kur të qka sun karpi ti, e ka pritë special, ma që kjo jaran është pi Zotit, detuar ty, shkilëcërgjist të ndë, pi Zotit të mandum të ka arën. Për të dukur për që shtë, e pse këti ka pi Allah të azogjerë, të si njëjaj. Kur të qka kum pas të lashe, kum pas bëlejme, që ashtu, e u dhe bële, e u dhe bële, me ndim të keqë për Allah në zhjetë. Edhe kjo njëri hjeshtë, slep njën me tapë. E kërin punë që e ka atë denë rrugë, ko denë rrugë, dënë Allah Gjellore, në faka, e shenë një njëri me flëkë qëprishna, do njëri që mendu, apo me flëkë qëprishna që ka që të më lafë të. Edhe e mërë atë njëri për dore, edhe hinë fureshëm në berberhane. A i të është qëditët të të që ka bo, ja preva mire, i përqevu, a zdike, a i në membre ti, a i normal ti, që është i berber e le njëri kështu me flekë të ma, që është dalë të imbitu të halkun këtu, pëse se nërështi këtë njëri, a i me qëllim e pa këtë punë, a të fa, a i të është, a, a i berberi, jetë pa, pa, pa fjallë, a të fa, Allah, i s'ka lip kurën, me pa lip, pa pare e kësha mo, a, që është të zoti, a ke lip në repetit i shka, a, a ke lip, po, zot, një mëmë më një mu, a të kurën, a Allah, a të provoj e ta një eshe që pa bot, a po, andaj, njështë ditë në qërët që rëvesht me flakë, se kur shë lypim, vështë lypë qëtë, vla, të ratë tërë një disë. E po njështë nuk lypim për tjelë. Vetën e, mune muj, kom do akrabohet o kushëri e qojmë na. A ne këqët shpëshka me kushëri, pra, jetë në ta. Lypë për Allah Gjellewala, një mam ja Arab mu falë natë, një mam ma gjëru ditë, një mam ma zërë, lypë, një mam ja Arab me ullë shikimin, lypë me ndihmë në ti tjesë për para, vazhdan. Në që se për një me lutë Allah Gjellewala, prave e sonë të, prave e sonë të, prave e sonë të, prave e e dyre qate zgati pak ma shumë, apo, në file, edhe në sejtë të thuj, o zoti jem, ndihmëm jarëm, që prej sonë të mësëllu në mëllu në të skorë, o zoti jem një mëmë, pravoj e sonë dhe qëta. Edhe të rëketi edhe një dëtëri herë atë. Se qilë është e dire, po, së mëtës si këna roha, këna hupë dire. E po, kime po rezultatër, kime po që ka ndodhë. Lëpë i ti, jarëm, mundësëm me të përmenatë, e shë e që ka bëhëta. Përndaj, krejtë qëto që i ki, apësëm, krejtë qëto që i ki, qëtash, të begati që i ki, sa pëtë një i ke lypë, shumë pak, Allah, plëtë pëtë një Allah t'i kalonëm. E ke lutë Allah në herë, për shambë, o, zotë jem, për mungën zemra, për maj zemrë, e ke lutë në herë, jo, të ka e betët. Edhe më shnit vetë i kalonë. Këtë që kinë trupë, sa begati është, ti kalon pa i lupë, pa i lupë, pa po? E në qovë se e lupë, që të mërëna që është të jepë, pa? Nëse Allahu dënë me të po lupës. Mësë bëjë lupës i halkët, pa po? Po të Allahu bënë lupës atë dushë, pëjtë mësë koqë. Pa po? Të njerët më kushë, njera e si është me lupë. Të njeri po Allah kuqë, edhe mësë bëjë lupës të halkët. Të Allahu, ditë për ditë lupë, gjithë që kjo petë, pa petë të ne, që është ja. Lupë të Allahu, sa i dënë kërë se lupës të jepë.
Vallahi po Allahu e di, Allahu i dën lypsat, po jo lypsat e njerëzve. Ata që lypin për Allahu, ata që lypin ti. Ja Rab, opetën të dira jo të morë, ta shmo vinë që kja. Apo, opetën të njesën, ja Rab, opetën që i lypsi ti eshe të orë, me lypë të ti, se ta shmo vinë që kja, ja Rab, lype. Vallahi ki me paftën që shko me du gjendje ju të. Kësa i dën me po që po lypë. A kur është që s'po lypë, mojën e vetë, të kalëzën që ka bëhet, ma dikë. Vetë më mund është, e hajtë për këshyrim, bro, e sheqe që ka bëhet, ato. Nuk mund është kur që vetë, ato. As Allah vetë së në thush, ato. Po Allah u t'ja pësukes, e thu, la ilaha illa Allah. A ne lypë, Allah gjallera, me ta mundësëm me vazhdu, ja Arab, nuk vëdi që ka bëhet, me Ramazan. Mundësëm me të vazhdoj hala, e t'lipi falje, e qëm shaja, ja Arab, që ma ke falje, ato. Lypë, Allah, thuj, Allah, ta zunjel, thuj që shtut. Asë kur si ke thonë, jarab që më shenjë, a më ke falë, a i ke thonë dhe i tash për Ramazani. Pak më vënu liste prërime, apo, me era simtorin. Kur del që e list, a i thush, po se dhvinë prërime me dit. E Allah të i ke thonë, jarab, kur del lista, a i ke thonë. A i s'del në thash, që të vjebë nuk del kërkun. Po thuj, zotit tonë Allah, thuj, jarab, son të thuj, o zotit jep. Kom nisët në dërës për një hoqë në kalon që duhet me pas gale Ramazonin, e opetëm për kom gale. Kom nisët, o Zot jem, se për duf ka do, ne, me dolë demna. O Allah jem, që ma në ishej, mundëma, mundësëma, që une të vazhdojme për të mira, që kjo të tjetë shej, se tim ke pranu mu. Tim ke bopi bënur e gjenitit. Lutë e mëre, bënur lëps i Allahot. Jo lëps i njerëzë. Nga se Allah gjelë e ure, i dënë që të lëpsa. Që lëpin të ka Allah gjelë e gjelë.